Kompetencat këtila edhe angazhimet këtila për t'një los figurën e Hoxhës ka në vazhdimësi. Kohëve të fundit ka fillu me u bo monedh për kusuritjen mes njerëzve, ajo puna e argatlëkut ose shërbimit që njerëzit i bojnë gjoja Serbis. Edhe kur dojnë diken me etiketu, i thonë ti argati Serbis. Mm-hmm. Besa, i kom analizu shumë prej atyre cilët flasin gjarat këtila, pjesët dërmuse atyre që flasin, besom e kam një bindje, jo përshtypje, pjesët dërmuse e tyre janë vetë argat Serbis, edhe i etiketojnë tjerët sikur. Hish më larë se javën e kalume e patëm një deklarat këtil, tha Hoxhallarët, tha janë agent të bia Serbe, shumë eran, për arsye se po flet një njëri i cili me gjithat e fjalla e ti ka pesh, nuk është se është pa pesh, a në të vërtet, i kosisht është njëri i cili gjdo procesi, gjdo kauze i del për balë, nuk është se e për kra, po ka dëshirë diqysh me bo opozitarizm në gjdo gja, e ta është i bosh opozitarizm politikës ose një koncepti politikë, me dojë se është, si në thone, arsyshme deri dikoni justifikushme, mirë po të bosh opozitarizm fesë, cili do besim, besimtarve, klerit, në rastin konkret hoxhallarve që janë në një farmënyre frymëzuesit e shumicës e populatës. Edhe të deklarosh gjanat këtila, për një men, jo vetëm që është e pamatën, po është shumë e rrezikshme edhe tendencioze. Po si do që tjetë, vjen tani në pytje edhe në shpreja e logjika, në momentin që Allah i Madhruar e ngrit dikën më larga, i normal që bëhet edhe, si me thonë, bëhet subjekti stuhive të ndryshme edhe i sulmeve të ndryshme. Kështu që sot t'jesh hoxh, të ofrojmë shumë ma shumë komoditet. Komoditet në kuptimin edhe të autoritetit edhe të komunikimit me njerëz edhe kështu me radhë, se sa që ka qenë për shumë në kone babaj te. Mm-hmm. Mirë po njëkosisht edhe disa sulmeve që u ekspozohem unë edhe kolegët e mi, nuk është se kanë qenë të ekspozohem në mirë të drejtë për drejtë të hoxhallarët e gjeneratës e babaj te. Unë e mbaj mend si fëmi, babaj te shpesh e kanë firë në biseda informative, shërbimi sekret i Jugoslavisë atë botë, ama ata e kanë pas vetëm një problem. I kanë thonë, pse ti mëson fëmijë në xhami, pse ti bën shkolla paralele krahas shkollave që i ka shteti. Edhe ka hecë të zite ullinit për këtë punë. Mirë po sot të dalësh ti edhe të dëgjosh edhe të shohësh çfarë thonë njerëzit, të akuzojnë për gjithçka. Mm-hmm. Të akuzojnë pse... Po i friksohen, po më duket, hoqë pak ndikimit. Po është edhe ajo, mirë po unë mendoj se ndikimi ju nuk është negativ, ndikimi ju është pozitiv, edhe mram e kom citu në ligjëratën time të xhamis një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kretë që ka në qiej e në tokë, diri edhe peshë që të ndetë, lutën që Allah të falë djetarin, kështu ka arru dhe teksti e hadithit. Pse ndodhë një gjoj e tiju? Për arsye se njëri ju ditur të gjithë i ashojnë hajre. Ne nuk jemi duke i bo konkurencë, as politikajve në politikat e tyre, as njerëzve me ndikim në ndikimet e tyre, as biznesmenve në bizneset e në tregtit e tyre. Thjesht ne jemi duke e mbajt një shteg, që është i rëndësishëm shumë, një bedem, një pikë mbrojtse, me edukur rinin, me imunizur rinin edhe masën përgjithsi prej mundësive që të devijojnë edhe të qëroditën edhe më tepër se sa ka ndodhë një gjojë e tillë të një pjesë.